Tirana e shumë problemeve jashtë fushë kërkon të vazhdojë ecurin shumë pozitive të fitoreve, teksa të mërkurën pretnorën 18 kuksin në Air Albania. Bardhe Blu synojnë për mbysin e humbjes 0-2 të pësuar në gjysmë finalen e partë të kupës. Ky kompeticion të dërgon direkt në Kupat e Europës, në një kohë kur Tirana rrezikon Final Four, por ambienti është shumë i shqetësuar për aksionet e klubit, të dalë në shitin nga përmbaruesi pas një borxhi që Halili SHPK i detyrohet kreditorit Abedin Treza. Skuadra ka besim të plot tek vetja vet për të bërë një përmbysje në këtë sfidë, pasi dihet që është në lojë një trofe dhe jemi larg finales vetëm me një ndeshje. Do jetë vështirë, pasi edhe Kuksi ka rezultatin e ka komod, por ne kemi lojtarë me eksperiencë të cilët kanë kaluar situata të tilla, kanë luajtur ndeshje të tilla më përpara dhe do bëjmë maksimumin për të kaluar në finale. Njëjtë si Tirana edhe Vllaznia të mërkuar në orën 18 do kërkoj përmbysjen e rezultatit në Shkodër kundër Egnatias me qëllimin për të siguruar finalen e kupës. Skuadra e drejtuar nga Qatip Osmani humbi 1-0 gjysmë finalen e parë në Rogozhin, por vjen pas një seri rezultate zhgënjyese dhe kundër kryesuesve të kampionatit pritet shumë e vështirë. Dëshiroj të mbilim 90 minutë, do me thonë 90 minutë të kene një diferencë prej di gollë. Gjithë kemi në kokë neshën e fundit që kemi luajtur Shkodër kundër tyre, kemi bënë një neshë shumë të mirë mund të them, kemi arritë fitojmë dhe jam i bindur që edhe me mbështetjen e tifozëve që nesër pritet jetë e madhe, do na jap një shtys akoma më të madhe për ta përsëritur atë ndeshje dhe të provu kualifikimin. Të martën klubi Shkodran, pas disa lajmeve mohoi të kishte merkaton e bllokuar për shkak të pagave të prapambetura, ndërsa nëse kalon Egnatian, finalen e kupës do ta zhvillojë më 14 maj në Air Albania.